Djali kushëririt të parë. Edhe po, djali ri. Si e morët vesh lajmin? Nga televizori. Sa vite, lajmet, sa vite kishte djali që jetonte në Greqi? Jetonte me familjen atje? Po, e më duket se aty kish lindur. Atje lindi. Ishte tifoz? Po djema të ri me ndiqnin një ekip basketboll, ja nuk e di çfarë ekipi ndiqnin se. Kush los, na futbolla, po jo futboll më duket. Në Rumania, se nga iknin, nuk i di mirë se pak e dëgjova në televizor, vetëm që e dha. Edhe siç ikin me furgon, që janë përplasur me një kamion, nuk e di mirë çfarë ka ndodhur. Edhe kjo është ngjarja. Jetonte në Greqi. Domethënë aty kishin lindur, i ati kishte vdekur. Me kë jetonte? Me prind, me motrën, me këta, me tjerë, me Romë. Nuk kemi patur shumë lidhje që kur i vdiq i ati dhe e jema u rimartua me një tjetër dhe ne nuk dim tash se çfarë ndodh ande. S'kanë ardhur ndonjëherë këtu në Shqipëri ata. Kjo në fakt është një tragjedi shumë e madhe. Shumë e madhe. Si e keni përjetuar duke qenë se është i afërmi juaj? Po pavarësisht se ne nuk kemi patur lidhje, se siç ikën dhe ne nuk vinim dot se s'kemi as ato karta, pasaporta, si që të vejmë. E duke vdekur dhe kushëriri, mbyllen shumë gjëra. Nuk dim se jam u martua, pastaj këta nuk u lidhëm me që të kuptonin. Babai e ka lënë në moshë të vogël, ka Po kam gati 10 vjet i ati. Ky qe një 3-14 kur ka vdekur i ati. Vdiq ai nuk u ashtu. Ishin emigrantë në Greqi edhe se nga Korça janë dhe gruaja e jema. Janë të gjithë nga Korça. Edhe siç ikën shqiptarët. Andej kanë lindur dhe djali dhe një vajzë që ka lënë ai. Edhe tash jemi pati keq ka dhe djali. Edhe është fatkeqësi e madhe shumë. Të më keq. Çfarë themi tjetër? Ngushëllime. Faleminderit. Ngushëllime. Më thuaj pak emrin të lutem. Thomaq. Thomaq? Kush? Ninka. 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 Mirë, faleminderit.